Mirëmëngjes, të nderuara zonja dhe zotrinj, do të flasim për të drejtat e njeriut dhe liritë e njeriut në Shqipëri. Është dita botërore në fakt e këtyre të drejtave, por ne merremi me këtë mahallën tonë se ndoshta në botë kur na vi radha dhe timi dhe vetë në rregull do të ishte mirë të merreshim dhe me ta, sidomos në një ditë si kjo sot me kur ka dalë raporti i CIA-s në Shtetet Bashkuara të Amerikës për mënyrën dhe torturat që ja përdorte për terroristët. Për sa i takon problematikës tonë, ju prezantoj pa humbur kohë të ftuarit dhe me ta do të diagnostifikojmë të gjithë problematikën e drejtave të njeriut në Shqipëri. Vjolca Meçaj, drejtore ekzekutive e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, për të vlerësuar mënyrën se si respektohen liritë dhe të drejtat e shtetasve në pozita të dobta, gjatë këtij viti janë monitoruar në mënyrë të veçantë një sër institucionesh publike, si burgje, paraburgime, komisariate, spitale dhe qendra shëndetësore. Duhet thënë se çështja më shqetësuese aktualisht është mbi popullimin. Dorian Matliaj, avokat, organet ligjzbatuese ende nuk kanë konceptin e duhur të shtetit të së drejtës. Aksionet qeveritare për të restauruar zbatimin e ligjit pa bërë më parë një analizë nëse ligji është i drejtë, do të rezultojnë në shkeljen e të drejtave të njeriut. Zbatimi i ligjit nga këto aksione ngjan me një punë kasapi, atje ku gjykatat vendase dhe ato ndërkombëtare kërkojnë ndërhyrje prej kirurgu. Vasilika Laçi, përfaqësuese Civil Rights Defenders për Shqipërinë. Të drejtat e njeriut në Shqipëri nuk respektohen, sidomos të drejtat e pakicave, siç janë komuniteti rom, egjiptian, personat me të ardhura shumë të ulta, personat LGBT, personave me aftësi të kufizuar por edhe grave. Autoritetet shqiptare janë përgjegjëse për neglizhencën e treguar ndaj këtyre shtresave të popullsisë. Altin Hazizaj, drejtori i Qendrës për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Shqipëria i ka një borxh shumë të madh fëmijëve, pasi në shumicën e rasteve i ka haruar ata. Përtej çfarë thonë deklarojnë qeveritarët tanë, sa herë që një fëmijë ka probleme, ata bëhen të padukshëm. Krimi po godet dhe vret fëmijë, i dhunon ata fizikisht e seksualisht, e shteti ka për detyrë të ndërhyjë urgjentisht. Ju falenderoj që jeni sonte këtu, do ta nis me ju zonja Meçaj të parën. Si është gjendja e drejtave të njeriut 2014 në Shqipëri? Më mirë, më keq nga çka qenë? Dhe si matet? Në fakt, ne nuk është se kemi në një kandar për t'i peshuar, ne i monitorojmë, ne i ndjekim, i shikojmë dhe në vazhdimsi vëmë re se ka raste kur e drejta respektohet dhe ka shumë raste kur e drejta nuk respektohet. Kjo është një situatë e mbartur vit pas viti. Ajo që vëmë re dhe që duhet thënë me zë është që qytetari po ndërgjegjësohet më shumë dhe po e kërkon të drejtën e tij. Dhe kjo ka rritur numrin e denoncimeve? Kjo rrit numrin e denoncimeve, kjo rrit numrin e njerëzve që kërkojnë edhe ndihmë nga organizatat e shoqërisë civile. Dhe sigurisht është edhe rritja e kërkesave është edhe një presion ka shi administratës publike për të respektuar drejtat. Por nuk duhet harrojmë që e drejta duhet parë sigurisht në radhë të parë në raport me administratën publike, por edhe midis shtetasve vetë, sepse të drejtat janë drejta subjektive dhe duhen respektuar dhe zbatuar nga të gjithë, por deri atje sa është kufiri i drejtës tënde, sepse më tej fillon e drejta e tjetrit. Nuk ka vullnet për të respektuar të drejtat? Nuk ka dije, njohuri për të respektuar të drejtat? Ku e shikon problemin më të madh? Shiko, të dyja çështjet, të dyja kahet që ndrojnë. Edhe njohurit mbi të drejtat e njeriut nuk janë në atë nivel që duhet jenë. Në qoftë se deri 10 vjet përpara punohej pak më me forcë në këtë drejtim edhe kishte aktivizëm më të madh për të edukuar qytetarët me drejtat e njeriut, në këtë 10 vjeçarën e fundit është zbehur kjo punë, bile unë vi tani nga një forum qytetar nga një universitet në Korçë, edhe më bëri shumë përshtypje kur studentët universitarë më thanë që ne nuk marrim dije rreth të drejtave të njeriut. Edhe bile ajo që më shqetësoi më tepër, ata më thanë që ne nuk jemi të informuar as për çështjet e integrimit, ne nuk njohim strukturat e Bashkimit Evropian e tjera. Sepse nuk i kanë kurrikull apo nuk i kanë kurrikull ose edhe atje ku janë kurrikull janë për masa shumë të vogla, edhe sigurisht gjërat po i mësove sipërfaqësisht ato do të zbehen shpejt. Dori, të drejtat e njeriut janë diçka që na mëson dikush? Janë përgjegjësi detyrimi dikujt? Duhet burojnë prej nesh? Qa janë? Si t'ja u shpjegojmë atyre që po na ndjekin? Në fakt, unë do të thosha se është diçka që buron prej nesh. Do të thosh është diçka që ne e kemi në themelin e ndërtimit një shoqërie demokratike. Pra, janë drejtat e njeriut të parat, pastaj mbi to ndërtohet le të themi kushtetuta, gjithçka që janë fillojnë kufizimet deri diku të drejtave të njeriut, e pastaj më pas ndërtohen dhe një set i tërë ligjesh se si do ndërhyjë shteti për të kufizuar të drejta, për aq sa ato të jenë nevojshme. Pastaj vjen më pas zbatimi këtyre ligjeve, që është hapi i fundit. Duke qenë se hapi i fundit është pikërisht zbatimi i një ligji që më parë është analizuar është i drejtë apo jo,
sigurisht që unë e shoh pak mbrapsht të punën e nisur me shumë, po themi, vrull nga ana e qeverisë, domos tani, me që po flasim për vitin 2014, ku synon të zbatoj ligje të cilat janë, po themi, ekzistuese pjesa më e madhe e tyre, ndërkohë që sot për herë të parë po arrim të shohim se këto ligje nuk janë realisht aq të mirë dhe dikur nuk e kemi parë të gjëra sepse janë zbatuar në mënyrë sporadike. Sot, me aksion, shohim që ligjet nuk qëndrojnë as pak aty ku duhet të ishin. Jo, ka dy momente. Nuk kanë qenë ligjet mira, apo nuk e ka zbatuar njëria të ligjet që kanë qenë? Janë dy mënyra se si shkelen drejtat e njeriut, për mendimin tim. Nga një sistemi ndërtuar në mënyrë të gabuar, i cili në mënyrë sistemike pra i shkel drejtat e njeriut, ose nga një zbatim apo keq interpretim i ligjeve nga ligj zbatuesi. Të prap i shkel, duke mos i zbatuar. Po them që në rastin e aksioneve qeveritare të fundit, përveç pjesës mirë që ato kanë, se kanë dhe efekte pozitive sigurisht, nisën nga një qëllim i mirë, krijojnë, po themi, pasoja negative pikërisht sepse ligjet, domethënë, janë ndërtuar gabim dhe ka probleme pra që është sistemi i cili siguron ose më mirë më thënë, nuk siguron mbrojtjen e drejtave të njeriut. Ka qenë një perceptim paktën deri muajt e fundit, vitet e fundit, që ne kemi ligje shumë të mira si Shqipërisë, edhe i kemi marrë copy-paste, po tek çalimin e kemi pasur vetëm ke zbatimi i tyre. Nuk qëndron? Nuk e kemi marrë copy-paste, jo. Kemi përkthyer dhe adoptuar keq, me thënë drejtën. Dhe shumicën për tyre nuk e kemi marrë me të gjithë ato, pastaj më pas se çfarë bëjnë shtetet për të plotësuar detyrimet e tyre. Domethënë gjithë ato organizata jo qeveritare, ambasada që kanë dhënë para për këtë punë, që kemi ligje të mira, kur do zgjenjen. Parat jepen momenti kur ligji ndërtohet, miratohet, pastaj më pas duhet të plotësohet, rregullohet. Tu pastaj nuk është më asnjë huaj që ka dhënë ndihmesën, sigurisht tu është shqiptarë që do ta kuptojnë dhe të lexojnë vetë. Duhet të lexojnë më shumë. Zonja Laçi, si është gjendja e drejtave të njeriut? Gjendja e drejtave të njeriut për mendimin tim është siç ka qenë edhe vitin më përpara, mund të ketë ndryshime shumë të vogla. Bashkoj me idenë e Vjollcës që ka një lloj ndërgjegjësimi të qytetarëve, jo vetëm individualisht, po edhe kolektivisht. Të paktën këtë vit ka pasur disa lëvizje qytetare aktive të grupeve të ndryshme që ka treguar që nëse njerëzit bëhen bashkë, mund të arrijnë gjëra të mëdha, siç ishte rasti i angazhimit edhe nëpërmjet mediave sociale për të luftuar armët siriane për të ardhur në Shqipëri, apo kohët e fundit lëvizje të tjera nga komuniteti rom, nga organizatat e grave dhe nga komuniteti i angazhuar që është interesuar për drejtat e grave, apo edhe nga lëvizja kohët e fundit e lëvizja për universitetin, ku studentët janë angazhuar për të kërkuar drejtat e tyre. Është e rëndësishme që të kuptohet që ligjet, është mita ai që ligjet kanë qenë të mira. Ligjet nuk kanë qenë të mira përsa kohë palët e interesuar apo grupet e interesit nuk kanë qenë të ulura si të barabartë në tryezat e artimit të këtyre ligjeve. Shpesh edhe organizatat kur kanë luftuar për të ndërhyrë apo për të sjellë rekomandimet e tyre, kanë bërë si thua saltro nga të gjitha anët, kanë qenë super kreativ dhe kolegët mund ta pohojnë se sa e vështirë ka qenë të merre pjesë të ndikojnë disa nga ligjet apo dhe nga ligjet që kanë ardhur nga shoqëria civile. Shpesh rekomandimet në fazën e, domethënë rekomandimet ishin të vështira për të kuptuar kur ato jepeshin, nuk pranoheshin në variante të ndryshme të ligjit, apo nuk ka një proces, dhe ende nuk ka në fakt, një proces të qartë se si ndërtojnë ligjet, si përputhen ato me konventa ndërkombëtare të ratifikuara. Kush duhet të ketë konceptin të qartë për ndërtuar ligje? Duhet ta kenë në radhë parë ligjvënësit. Jo vetëm konceptin, po dhe kulturën për të pyetur dhe për të konsultuar realisht me qytetarët, dhe për të shkuar aty ku qytetari është. Shpesh ka pretendime të llojit teknik, për shembull, komentet tuaja nuk vlen sepse nuk i keni sjellur në gjuhën e dur. Është detyra atyre që i hartojnë ligjet që të kuptojnë thelbin dhe ta përshtasin, jo vetëm dhe ta vjelin si thua mendimin që është pas qytetarit për një çështje që i përket kur do hartohet një ligj. Dhe këto është një ushtrim që vjen me kohën, nëse nuk e ke si vullnet, ajo nuk realizohet. Pa, janë institucionet përfshi ligjvënësit të detyruar që ta marrin mendimin e qytetarit? Absolutisht janë të detyruar. Po si janë shkalojnë? Po janë shkalojnë, metodat klasike dhe kryesore janë procedurat. Janë një nga metodat, për shembull, është të konsultuarit fiktiv, mbledhja e disa personave që hiqen sikur janë pjesë e shoqërisë civile apo e aktivistëve, ose konsultuari vetëm me 2-3 persona të cilat ndoshta nuk e kanë kuadrin e gjerë të një çështje të caktuar, dhe shpesh ligjet janë komplekse, nuk mund të shkruhen nga 3-4 njerëz. Dhe ne dim shumë ligje që janë shkruar, ky është ligji i filanit, është ligji i fistekut, nuk mund bëhen ligjet në këtë formë.
Prandaj nuk mund të jenë ligje të mira. Është ajo që tha Dori, janë bërë balloma edhe kështu që s'mund të jenë. Dhe shto uaje, Por zoni një mit të rëndësishëm sot që kemi ligje të mira. Mendoj që duhet të sfidohet, është rëndësishëm të sfidohet. Ne kemi pasur një shaka mes nesh në fakt kohët e fundit edhe një kolegu janë e kishte nxjerrë në Facebook që është hartuar një ligj shumë i mirë për drejtën për informimin. Do të thotë ju si gazetar do e keni ndjekur, është miratuar ligji i ri dhe ka vite që punohej për ta ndryshuar këtë ligj, dhe ka pasur konsultime ose ka pasur ekspertë shumë të mirë që kanë ndikuar. Dhe një kolegu jonë sa që parlamentarët duhet flinin atë ditë kur e kanë kaluar këtë ligj dhe do ta kuptojnë rëndësinë e tij kur të fillojë të zbatohet apo kur të kërkojnë qytetarët dhe organizatat që ai ligj të bëhet i zbatueshëm. Nëse do zbatohet. Nëse është bërë nga shoqëria civile, realisht. E di se në fakt ka qenë vite, është punuar shumë për atë ligj. Më në fund kaloi. Ashtu do të bërë një ligj i mirë, do të bëjë. Drejt, po të presim zbatimin tani, se prandaj nuk janë zgjuar asnjë nga palët kanë përshtypjen, as media, as e drejta që kanë ata për të marrë për informacion, as ata që duhet ta japin. Altin, ti je gjendje këtë vit? Unë po mendoja në fakt atë pyetjen tënde, çan drejtat e njeriut. Edhe vetë po mendoja që drejtat e njeriut janë në ai momenti që ne na garantojnë që jemi të gjithë barabartë. Dhe jemi të barabartë në atë jetën tonë, në dinjitetin tonë. Për sa i përket Shqipërisë, unë do desha ndalesha mbase në 2 ose 3 grupe kryesore. Ne dije në fakt si zyrë kemi pas një tryezë jashtëzakonshme në lidhje me të drejtat e grave në politikë. Grave, po. Dhe ajo që çfarë kupton është që pra aq kohë sa ka luftë ende për të arritur barazim midis 2 gjinive në politikë, do thotë që drejtat e grave në fakt nuk janë të respektuara. Ka luftë ende mes burrave? Ka luftë në fakt, nuk është parimore, është luftë tipike, më fal që do e them në këtë sens, po nuk kam se ta them ndryshe, është luftë tipike me burrat, që mendojnë që kanë drejtë legjitime për të qeverisur, dhe që këtë drejtë legjitime nuk mund ta ushtrojnë në mënyrë demokratike dhe në mënyrë të përbashkët edhe me një gjinin tjetër, me gjinin e kundër që janë gratë. Dhe pra që kosa ka pabarazi në këtë aspekt, pa diskutim ne mund themi që drejtat e grave në Shqipëri nuk janë të respektuara. Po aq që është për të marrë në konsiderat çështja e dhunës në grave, sepse jemi në 16 ditët aktivizmit të dhunës në grave, dhe fakti që kemi gra që dalin, protestojnë, manifestojnë, është treguesi më i mirë që përsëri drejtat e grave në Shqipëri nuk kanë të respektuara. Në qoftë do ndalesha shkurtimisht të drejtat e fëmijëve, Shqipëria sigurisht ka bërë hapa përpara. Megjithatë, ajo çfarë ne vëmre me shqetësim është fakti që administrata publike në përgjithësi, si në nivelin qendror ashtu në nivel lokal, nuk janë përgatitura për të respektuar drejtat e fëmijëve, për të avancuar drejtat e fëmijëve dhe për të mbrojtur drejtat e fëmijëve. Unë jam më kod në fakt. Se do të nuk janë përgatitura, nuk kanë përgatitjen çfarë? Ka unë e kisha thënë pak edhe u thatë tek fillimi i programit. Pra që kosa nuk bëhet fjalë për fëmijët tanë, dhe bëhet fjalë për fëmijët e të tjerëve, askujt nuk i bëhet vonë. Kjo do të thotë mos jesh i përgatitur për të mbrojtur të drejtat e tjerëve. Kjo hyn ke pjesa kriminale pastaj. Nuk është thjesht padije kjo. Kjo është se bëhet vonë se s'është imi. Kjo është neglizhencë. Shiko, drejt njeriut është momenti kur ne arrim të kuptojmë që ne të dy jemi barabartë dhe nuk mund ta vëmë diskutim me këtë çështje. Momentin që unë vet diskutim çështjen që është fëmia im apo është fëmia jot, dhe fëmia jot ka më shumë të drejta se sa fëmia im, në atë moment ka humbur barazi respekti për drejtat e njeriut. Ajo çfarë ne shikojmë është në nivel kombëtar, nivel qendror, po dhe nivel lokal, pavarësisht se themi drejtat e fëmijëve janë të respektuara, ajo që shikojmë është që drejtat e fëmijëve shkelen. Ne kemi drejtat e fëmijëve që shkelen në institucione paraburgime, dhe vazhdojmë edhe sot kësaj dite që një pjesë të mirë të fëmijëve ta vazhdojmë ta mbajmë në institucionet e sigurisë së lartë, që janë burgje dhe në paraburgim. Ne kemi probleme me drejtën e fëmijëve për të mbrojtur nga dhuna, që është një ndër të drejta bazë. Kemi probleme me drejtën e fëmijëve për të arsimuar. Sa për informacion mund të them që ka 64% e fëmijëve me aftësi kufizuar sot nuk i kanë shkollë. Dhe kjo është e dhëna fakti. Që do thotë, janë në shtëpi. Janë një pjesë e tyre janë të lidhur, një pjesë e tyre janë të haruar, një pjesë e tyre nuk shkojnë në shkollë sepse nuk u ka kushte minimale shkolla fizike që ky fëmijë të shkojë me karrocë apo me mjete të tjera për të arsimuar. Do thotë që sigurisht kemi edhe familjar që shkelin të drejtat e fëmijëve të tyre, sepse mendojnë një pjesë janë të ngujuar. Kështu do thotë që kemi një shkelje drastike në masë të fëmijëve, dhe thash, po të shkojmë tek dhuna, nuk t'ja vetëm një statistik nga një studim i vitit të kaluar, 26.000 fëmijë në Shqipëri supozohet që janë të dhunuar seksualisht. Dhe kemi edhe sot e kësaj dite asnjë plan kombëtar masash kundër dhunës ndaj fëmijëve në Shqipëri. Dhe kjo është e vërteta.
Në qoftë se unë do duhet them që respektojnë drejtat e fëmijëve në Shqipëri, jo, nuk respektojnë. Dhe këto janë fakte. Vetëm se s'ka një plan masash, prandaj respektojnë? Jo, nuk ka të bëjmë atë. Shiko. Vetë për klimën përgjithësi. Më thënë, ajo çfarë vjet rreth Altini, më thënë, sepse duhet i marrim gjërat. Ti u morë me ligje dhe unë do them në fushën e drejtat të fëmijëve nuk kemi ligje të këqija në fushën e drejtat të fëmijëve. Kemi nevojë që të kemi ligje të reja, mbase ky është miti i dytë që mbase qeveria aktuale ka sot që kemi shumë ligje. Shqipëria mund të ketë shumë ligje, por nuk ka ligje mjaftueshëm për të mbrojtur të drejtat e fëmijëve, për të mbrojtur drejtat e njeriut. Në aspektin tjetër, do thotë që zyrtarët publik, në qoftë se nuk u kanë plane masash, plane veprimi, nuk u kanë fonde për të zbatuar ligjet, dhe nuk u kanë instrumenta për të zbatuar ligjet, është shumë e lehtë të shkelësh ligjet. Dhe fundit fare, nëse nuk ka sanksione për ata që shkelin ligjin, dhe jo thjesht në aspektin kriminal, sepse unë nuk besoj që burgu i zgjidh të drejtat e njeriut, nuk do të fusim gjithë njerëzit në burg, se ndryshe do thotë që taksa pagues paguajnë për ata që futen në burg. Burgu nuk është zgjidhja, pa diskutim zgjidhja është që të edukojmë njerëzit, të arsimojmë njerëzit, dhe sigurisht që t'u japim njerëzve mundësi të kuptojnë që të drejtat e njeriut dhe demokracia janë e njëjta gjë, dhe një shtet që pretendon të jetë shtet demokratik duhet të respektojë pikë së parë drejtat e njeriut. Meqense se jemi tek burgu, zonja Meçha, kjo fjala burg po përdoret shumë ditët e fundit. Ju shqetëson? Po, na ka shqetësuar dhe ne kemi reaguar për këtë, kemi dalë me deklaratë për shtyp. Ne na shqetëson. Sigurisht burgu është një institucion pjesë edhe e shtetit demokratik. Në të gjitha vendet demokratike, ashtu sikurse edhe në vendet jo me sistem demokratik ka burg, sepse shoqëria njerëzore në fundit ka nevojë për ligjet, ka nevojë për ca rregulla sjellje, të cilat mbrohen me fuqinë shtrënguese të shtetit dhe sigurisht për ata njerëz që besoj. Kur ishte destinacioni final i dikujt që sigurisht ka bërë një shkelje. Po, desha të thesha që sigurisht është një masë ekstreme, masa më ekstreme. Edhe po të hedhësh një sy garantuar që personi nuk do bëj krime të tjera. Rrezikshëm për shoqërinë. Në fakt, ajo është e përcaktuar në kodin penal se kush do të shkojnë në burg e kush nuk do të shkojnë në burg, ka dispozita që e parashikojnë dhe dënime të tjera alternative, ka dispozita që parashikojnë vetëm heqjen e lirisë, varet nga rrezikshmëria e veprës dhe nga rrezikshmëria e personit. Janë këto dy faktorë të rëndësishëm që përcaktojnë llojin dhe masën e dënimit që do të marrë një njeri. Kështu që askush besoj nuk aludon që nuk do të ketë më burgje dhe s'duhet ketë burgje në Shqipëri. Por të gjithë jemi të njëjtin mendim që nuk duhet eksagjeruar me këtë. Mos e trajtojmë burgun si konvaleshencë. Ka forma tjera edhe për të ndëshkuar personat që kryejnë shkelje të ligjit, por edhe për të parandaluar mbi të tëra. Pra duhet më tepër të parandalojmë se sa kemi. Aq më tepër ne kemi qenë të shqetësuar për rritjen e përdorimit të masës së rëndë të dënimit me burg në kushtet ku Shqipëria ka ato kapacitete burgjesh. Ka mbipopullim i cili sipas kalkulimeve tona edhe të drejtorisë përgjithshme të burgjeve shkalon deri në 32% më tepër. Është mbipopullimi më i rëndë që kanë pasur burgjet dhe paraburgimet tona ndonjëherë. Dhe që është në shtime sipër. Është në shtime sipër sepse dhe komisariatet janë plot dhe kjo do të thotë se njerëzit nga komisariati pastaj marrin masën e sigurimit, shkojnë në paraburgim dhe në burg, do thotë që situata vjen duke u rënduar. Dhe kjo situatë mbipopullimi pastaj na çon në shkelje tjera drejtave të njeriut. Sepse edhe ata që janë në paraburgim ose në burg, kanë të drejta, kanë të drejta, kanë disa të drejta dhe për ta ju është kufizuar liria, por kanë disa të drejta dhe duhet respektuar. Që në kushtet e mbipopullimit apo dhe të kushteve që mungojnë në burgje. Gjykata e Strasburgut thotë që kur një njeri është në burg, do thotë është në kujdesin e shtetit, sepse kur je i lirë, ti kujdesesh dhe menaxhon vetë jetën tënde brenda të drejtave që ke, kurse atje jenë në përgjegjësinë e shtetit. Dhe konsiderohet torturë dhe trajtim shpirtëror. Kjo pjesa e përdorimit të burgut, jo si një mas për të izoluar dikë që është i rrezikshëm, po si një mas hakmarrje, dënimi, ndëshkimi, është duke u egzageruar pikërisht kjo pjesa dytë. Nuk e shoh vetëm thjesht tek fakti që janë rënduar disa vepra penale, janë konvertuar dhe ato që kanë qenë dikur dënime me gjoba ose së bashku gjoba ose burg, tani është bërë vetëm burg, por shoh gjithashtu dhe tendencën për të futur sa më shumë njerëz arrest me burgim. Pra që në momentin që tjetër akoma nuk ka përfunduar gjykimi, prezumohet i pafajshëm, ka një synim nga ana e të paktën plas organeve të ekzekutivit, policisë, për të marrë për të arrestuar njerëz në flagrancë, megjithëse unë shumë rrallë kam parë që ka qenë ekzistenca e kushteve flagrancës realisht,
Flagranca në rastin e energjisë është që ata kapen duke e lidhur, kjo është flagranca? Se jam kurioze të flagranca është thjesht i gjendet teli i lidhur, domethënë diku. Po s'është flagranca, të mund ta ketë lidhur edhe punojnë si OSHS. Po jo, edhe sikur tjetër rasti flagrancës për shembull Fera vjen, kjo nuk është flagranca, ai konstatohet me një procedurë verbal nga punojësi OSHS. Kështu është vepruar gjithmonë. Dhe mundet të jepet dënimi edhe me burg, ndoshta nëse bëhet fjalë për një dëmtim sahati, vjedhje prej vitesh etj. Por ajo që po shoh unë është se po përdoret kjo lloj mase për ta përdorur, le të themi, si një masë dëshkuese paraprakisht dhe personit që s'është dënuar akoma. Pra edhe nga ana tjetër jepet i fryhet pak saj dëshirës se ka një pjesë e popullsisë për ta parë tjetër, domethënë, të ndëshkohet, ai që ndoshta e ka ndjer vetëm të frustruar prej vitesh, nga fakti që veti ka paguar energjinë dikush tjetër jo, me drejt, ndjen pak, domethënë, mërzitje nga ky fakt dhe kënaqet, nga fakti që shef tjetër që është arrestuar. Në fakt arresti me burg është masa ekstreme dhe më e fundit dhe që përdoret vetëm kur masat e tjera të sigurisë nuk janë përshtatshme. Dhe është vetëm një masë për të izoluar një person që është i rrezikshëm për shoqërinë. Futet në arrest me burg një person, një vrasës, i cili po ta lësh jashtë, sigurisht ka rrezik vrasë edhe në njëri tjetër. Si duhet futur në burg dikush që ka ndërtuar pa leje për shembull? Të gjitha këto janë masa ekstreme. Si është procedura në vende të tjera, se jam kurioze. Si është ligji? Ka ndërtuar pa leje dhe futet në burg, në pronë tjetri ose në pronë tjetrit. Po flasim një herë për masat e sigurimit. Masat e sigurimit me burg është shumë e rrallë, përdoret rrallë, realisht rrallë. Sepse një person që ka ndërtuar pa leje, e vetmja rrezikshmëri që ka si njeriu është që do ndërtoj prapë ditë tjetër pa leje. Po që këtë mund ta kontrollosh shumë kollaj. Domethënë mund të rëndosh madje edhe masën. Ndërsa, për sa i përket vjedhjeve të energjisë elektrike, është akoma më e lehtë si situatë. Ai nuk ka rrezikshmëri shoqërore që po ta lësh jashtë ose në arrest shtëpie do vazhdoj do vjedhë energji. Këto janë masa që përdoren për të goditur pak më rënd. Shoh edhe një element tjetër, që është shumë i rënd gjithashtu, përdorimi i kafazeve nëpër sallat e gjyqjeve. Është turp, është i vetmi vend, ndoshta në Evropë, që ende përdor kafaz. Turqi. Nëpër sallat e gjyqjeve. Në Egjipt kam parë Mubarakun. Të fund, në Egjipt. Unë po flas në Evropë. Në Evropë ndoshta është i vetmi vend. Dhe është shumë e turpshme se si njerëzit i marrin fusin i kafaz si të jenë kafsh dhe nuk gjykohen gjendje të lirë. Ligji ndërkohë kërkon që gjykimi do bëhet në gjendje të lirë. Po është i parashikuar në vendosen vetëm pranga në momentin kur personi duket që ka shenja dhune në sallën e gjyqit. Pra një person është agresiv atje për atje dhe mundet ta izolosh me pranga, me polici, me mjete të tjera. Por ai do tulet në bangën e të akuzuarit, jo mbrapa kafazit, mbrapa hekurave. E shoh këtë retorike që përdoret dhe nga qeveritarët. Nuk përdoret fjala do dënohet, po përdoret mbrapa hekurave. Biznesmerët do shkojnë mbrapa hekurave. Ata që vodhin energjisë janë mbrapa hekurave. Kjo çështja e hekurave është turp, domethënë që po përdoret shumë në Shqipëri. Sepse po jepet domethënë ide së burgut, nuk po jepet më ajo ideja primare që ka shteti për të izoluar njerëzit, po për të ndëshkuar ata në çdo lloj forme dhe për të denigruar deri diku, për ta ndjer keq veten domethënë. Ose për dënë mesazh që pandëshkueshmëria tashmë do marr fund. Po s'është kjo çështja pandëshkueshmërisë. Nuk lexohet kështu. Nuk ndëshkohet njeriu me arrest me burg. Ndëshkohet pasi dënohet me gjykata. Ai është mesazh dhe duhet ta pranojmë që ai mesazh bën mirë të dalë. Ky është këndvështrimi i Komitetit Shqiptar të Helsinkit, që efektivisht edhe pse ka qytetarë që kanë gabuar, kjo situatë ka ardhur dhe për fajt administratës publike dhe tani të gjithë si administrata publike edhe qytetarë duhet kuptojnë që jemi të vënuar shumë më përpara duhet ta kishim ndalur këtë ujërush. Ajo është një tjetër gjë dhe të gjithë e mbështesim atë gjë. Por për të rikuperuar këtë situatë të smurde, për të përmirësuar situatën, nuk është vetëm burgu zgjidhje. Ka format të tjera. Nëse doni, cilët në vëmendje amnistia që është bërë në fillim të vitit. Po ta lexosh relacionin që ka përcjellë amnistin, thua, domethënë ky relacion nuk është bërë nga deputet shqiptar, është bërë nga një norvegjez, një finlandez, sepse shef domethënë që është thënë që shteti duhet të jetë humanitar, nuk duhet përdorë dënimin burgim, politikat penale duhet të orientohen drejt shërbimeve të provës, se dhe një person i cili është i detyruar të paraqitet një herë në javë, e ndjen veten në vëzhgimin e shtetit, etj. Më thua ashtu nga doli gjithë ky relacion, dhe gjithë kjo ishte për të justifikuar një amnisti, e cila çfarë bëri në fund fare? Nxori, i mbylli ca procese ca njerëz që ishin akuzuar dhe për blerje vote, që është shumë herë më e rëndë në shoqëri demokratike si vepër penale, dhe nga krau tjetër pastaj mbas i kalojnë 6 muaj, kemi përdorimin e hekurave si term shumë herë më tepër dhe është komplet në krau të kundërt të amnistisë që u sapo bë. Vasili, ka bërë pjesën e burgut, do të thuash diçka? Jo, si është kjo atmosfera e intimidimit në një shtet demokratik, nuk janë kundër vepruese nga një anë. Shpesh prekin ata njerëz që janë më të varfër dhe më të pambrojtur ekonomikisht dhe ligjërisht, kështu që mendoj që janë kundërproduktive dhe nuk
nuk sjellin rezultatet mira, nuk duhen përdorur. Kam dhe një shqetësim që më ka ardhur në fakt dhe nga kontaktet me qytetarë që janë ndjerë të abuzuar. A e ka përgatitjen e duhur profesionale, policia apo organet që i zbatojnë këto ligje dhe që të çojnë burg për të mos abuzuar me qytetarë, sidomos në pjesën vulnerabël shoqërisë? Mendoj që rasti i kësaj nënës që është arrestuar me fëmijën e tregon shumë mirë se sa e përgatitur është policia për të kuptuar në radhë parë që nëse ke raste fëmijësh, interesi më i lartë është interpretueshme, po. Interesi më i lartë i fëmijës ta kërkon që ti mos ta arrestosh nënën, se tek e fundit fare, siç tha Dori, ajo nuk do shkoj të vendosi një lidhje tjetër apo të dëmtoj dikë tjetër. Nëse ti mund ta kursesh një person, t'ia kursesh burgun, sidomos kur ka një përgjegjësi tjetër, si në këtë rast që është duke u kujdesur për një fëmijë, për mua, po kryesisht në parim unë jam kundra, edhe është kundra frymës së të drejtave të njeriut, që ti të përdorësh të vendosësh shtetin e të drejtës, duke intimiduar njerëzit dhe duke i thënë nëse s'ke paguar borxhet do futesh në burg, që është edhe kundraligjshme se nuk futesh në burg se s'ke paguar borxhet, dhe janë thënë gjëra të tilla. Ta mbyllim pjesën e burgut? Çështja e burgut duhet parë pak edhe në sensin ekonomik, domethënë ne që të gjithë paguajmë për dikë që hyn në burg, dhe kostoja ditore, kosta mujore mos gabësh 730 ditore 60 euro në ditë. Është Për një burgosur. Për një burgosur në muaj. E kuptoni sa po paguajmë ne. Sipas kemi një administratë të tërë. Po. Në ato nivele i paguajmë. Tu hyn ushqimi, transporti, qëndrimi, administrata e burgut, larja, gardiani që ruan çdo gjë. Që thotë më thënë që në fund të një muaji për një person e paguajmë 730.000 lekë, i thon $703. Na kushtokan më shumë të jashtë. Dhe po. Më lirë janë. Kushton më lirë jashtë, është e vërtetë. Dhe duke patur parasysh, do thosh argumentin ekonomik, do të ishte mirë që ta përdorim burgimin atëherë vërtet kur është i domosdoshëm. Përndryshe ka një parim të drejtës penale që është baraspesha e dënimit. Ti nuk mund të fusësh në burg një person që s'ka paguar korrentin, apo që ka bërë një vepër e cila fare mirë mund të paguhet me gjoba, me punë detyruar, me punë në komunitet, pra ato dëm që personi ka sjellë. Kur si ke paguar për vite, çfarë duhet bëj? Nuk ka problem, atë mos harrim një gjë që kjo bëhet fjalë për një çështje që në mirëfill tazi është një çështje civile, është çështje civile, para se të jetë një çështje penale. Ka mjete të tjera shteti për t'ia marrë lekët. Që të thotë shumë përmbarimin. Ku t'ia marrë lekët familjes që kemi sot në Elbasan, që do kthehemi pas pak? Ku t'ia gjej lekët? Do të them edhe për ato një zgjidhje. Një shtet demokratik gjen zgjidhje demokratike. Kjo është atë që duhet të them. Domethënë nuk është burgu zgjidhja demokratike e personave që s'kan paguar korrentin apo edhe e personave që mund të kenë bërë, do thosha, krime që janë vërtet shumë të vogla, që janë dënueshme, por që nga ana tjetër pa diskutim, thënë nuk i shërben shoqërisë që ne të paguajmë për t'i futur ta njerëz në burg. Kam vetëm disa sekonda publicitet, mos u largoni se do të vazhdojmë debatin. Jemi rikthyer në pjesën e dytë se debati ka vazhduar edhe gjatë publicitetit. Dori, ti ke qenë sot në Elbasan, në fakt dhe kamera jonë ka ndjekur një rast një gjyq. Është Osman Seriani dhe Vjollca Seriani, një familje që jeton me 100.000 lekë të ardhura në muaj, 70.000 lekë vjen nga pensioni i invaliditetit të gruas dhe 30.000 lekë nga përkrajë sociale për Osmanin, i cili ka qenë i thirrur në gjyq sot pas akuzës që është ngritur nga prokuroria për mos pagim të 4 milion lekëve debitor që ka qenë për energjinë. Si është historia e kësaj familje? Historia e kësaj familje është e tillë, si shumë familje në Shqipëri, që nuk po flas për ato familje që thjesht kanë dashur, përfitonin 5 lekë më shumë duke mos paguar energjinë dhe ndërkohë kanë qenë kushte për ta paguar. Kjo është nga ato, ndoshta pak raste, po janë dhe tilla raste, që vërtet nuk janë kushtet e duhura për të paguar energjinë. Këtyre u ka ndodhur në momentin e parë që u ka ardhur faturë shumë e lartë abuzive. Dhe nga ky moment ata s'kan pas mundësi ta paguajnë, si ishte mbi 100.000 lekë vjetra, ndërkohë që nuk ishte përdorur energjia, si ishte i kohë që këtyre u vinin faturat nga 8.000 lekë deri në 10.000 lekë në muaj. Pra duket që kishte një gabim në një vend. Dhe ajo kohë ishte kur kjo familje trajtoi me 43.000 lekë të vjetra në muaj ndihmë ekonomike. Para sa vjetësh flasim? Flasim para rreth 4-5 vjetësh. Dhe që nga e kohë pastaj nuk arrit do ta paguante, duhet shkonte pastaj sa herë që duhet shkonte te sporteri do të paguante gjithë shumën. Dhe kjo shkoi duke u akumuluar, sa më shumë akumuloi borxhi, aq më tepër bëhej e pamundur pagesa e tyre, derisa erdhi një moment që operatori i shërbimit të energjisë elektrike ja preu energjinë elektrike, pra, dhe madje në momentin e parë s'u kuptuan se kush ja kishte prerë, se në Shqipëri ndodhin që shteti i kërkon drejtat dhe detyrimet, një për një, po nuk respekton asnjë nga detyrimet e veta, nuk njoftojnë siç duhet njoftonin si rregull 48 orë përpara me shkrim. Madje nuk besoj që është njoftuar në njëri në Shqipëri 48 orë përpara, gjatë gjithë këtyre ditëve. Dhe ndodhi që shkoi ta kontrollonte tek sahati atje, domethënë. E pa që ishte shkëputur e rilit prap, dhe kjo u konsiderua domethënë si vepër penale.
Pra, që në këtë moment, operatori... Pra, akuza zyrtare ka qenë rilidhje e paligjshme e energjisë vjedhje elektrike. energjisë. Ndërkohë që për ironi, domethënë, të çështjes ka ardhur fatura e radhës nga operatori i shërbimit të energjisë elektrike, mbas rilidhjes paligjshme, operatori vazhdon t'ia faturojë domethënë energjinë. Pra ky është një person i cili as nuk e vjedh energjinë, praktikisht. Ai vetëm thjesht e shton tek borxhi që ka, është tërësisht i kërkueshëm, plotësisht i matshëm dhe i marrshëm gjithashtu nga operatori, sepse faturat janë titull ekzekutiv, ka gjithë ato forma që njeh ligji që mund të ekzekutohet ky lloj borxhi, megjithatë është preferuar për ta ndjekur penalisht të person, ndërkohë që ai është tërësisht sot në pamundësi për shlyer atë borxh të akumuluar që ka vajtur në mos gaboj në vlerë rreth 406.000 lekë të reja. Të reja, po, 406.000. Domethënë është tërësisht absurde të mendosh një person me rreth 4.300 lekë ndihmë ekonomike të reja në muaj të arrit të paguajë shumë për 406.000 lekësh të reja, shumë totale, për të rilidhur energjinë në mënyrë të ligjshme. Dhe zgjidhja e cila është tani, ndërkohë familja është në errësirë apo e ka lidhur prapë? Familja, jo, tashmë domethënë meqense ndodhen që u bën shumë në masë ky problem, u kuptua që pas ka shumë familje në Shqipëri janë to kushte, atëherë u ofrua kjo zgjidhja e pagesës me koste. Dhe tashmë kjo familje ka rilidhur një marrëveshje me operatorin e shërbimit të energjisë elektrike dhe është ofruar tashmë energjia. Por sigurisht kjo do zgjasë pak kohë derisa të arrit mos shlyej dot as të marrëveshje. Mirë, ndjekim pak dëshminë e Osmanit që na ka dhënë sot? Po. Dihet ma si gjithë të tjerë dhe unë jam debitor. Dhe për këtë debitin që unë jam, më thirrën gjyq. Që unë s'kisha mos i t'i laja, më thirrën gjyq dhe rasti preskët sot më dënu me 350.000 lekë gjobë. Dikte që unë jam me përkraj sociale me 23.000 lekë në muaj të vjetra. Unë nuk di tash të laj ujnë, të laj drejtat, ti më qipem për zhliut, nuk di kujti më qipem. Pëni, kjo gjyq dhe kjo gjop, unë nuk e kuptoj pse duhet në bjetë, që duhet bajon të shi. Vlerë ma tepër është kamat, se sa e debitit. Për arsye familjare se kam gruan shumë të smurë, i lidha po pa përvetësim. Tu jemi shumë veta, mund vajti jemi në gjyq. Çfarë zgjidhje ka shteti t'ia marrë parat në këto kushte kur ai ka pamundur? Nëse do flasim për se si zgjidh bota ka shumë mënyra se si ndihmon këta njerëz duke i dhënë në pjesë shtesë në ndihmën ekonomike këtyre familjeve, ose duke i ofruar tarifa shumë më të ulta, ose i ofron tarifa inteligjente në kohën kur përdoret shumë në dimër, për shembull, i paguar më pak, e kështu me radhë. Mirë, kjo vlen për të ardhmen. Çfarë do bëhet me këtë borxh që kanë Ka një gjë që është pjesë e legjislacionit tonë, që është shumë e rëndësishme kjo pjesë, është ligji për sektorin e energjisë elektrike në Shqipëri, në një nga neret e tij parashikon se modeli i tregut shqiptar duhet të ndjek parashikimet e direktivave të Bashkimit Evropian për energjinë. Në një farë mënyrë nuk jemi antar të BE-s akoma, jemi vetëm thjesht kemi marrë statusin e kandidatit, por të ligjin për sektorin e energjisë elektrike kemi futur pak më shpejt në Evropë dhe e kemi bërë si pjesë detyrimit shtetit. Modeli tregut aktual është i vitit 2008, ndërkohë që në 2009 ka dalë një direktivë tjetër, e cila parashikon pikërisht detyrimet e atyre shteteve që e marrin parasysh të direktivë, që të mos ia ndërpresë energjinë atyre që janë të varfër, që t'ia paguajë nëpërmjet shërbimeve sociale, që të ofrojë dhe përfshi dhe borxhet e të kaluarës? Po, përfshirë dhe borxhet e të kaluarës, madje aplikimin e kamatave zero, jo ullet 8% e kamatave, domethënë, siç është aktualisht rasti, po them zero kamata, pra nuk përdoret si bank një i varfër, që po të lëmë ca lek dhe mos i paguajë dhe po na shtohen lekët në të tjerëve. Kjo, domethënë, këto forma duhet të ishin ndjekur në Shqipëri, nëse modeli jon i tregut do të ishte rishikuar sipas kësaj direktive. Por, unë kam bindje që këtë direktivë nuk e ka lexuar asnjëri. Nuk e kanë idenë që ekziston kjo direktivë. Sepse e shoh që vazhdojnë akoma të referohen një direktive të vitit 2003 që ka 5 vjet që është shfuqizuar nga vetë BE-ja. Kjo është një problem që, siç e thashim fillim fare, nuk lexojnë. Ky është problemi. Nuk lexojnë mjaftueshëm, sepse po të lexonin, mjafton 30 minuta në Google, e kupton se si është situata dhe ka dhe një raport me 9 faqe, vetëm 9 faqe, për të kuptuar se si duhet bërë këtë direktivë, si duhet respektuar. Po tani mos i rrisim shumë pritshmëri. Ti bëhet nga një familje e tillë, që shkoj të futet në internet dhe në Google dhe të lexoj. Jo, nuk është duke ju referuar qytetarit. Se ke për rastin qytetarët, apo e ke për zyrtarët? Nëse po i thojë qytetarët. Jo, po them për zyrtarët. Zyrtarët duhet t'i ofrojnë këto mundësi këtij qytetari, që t'ia marrin nga qytetari që të shkojnë në Google gjej informacion dhe lexoj drejtat. Po flas për zyrtarin i cili duhet ta vendosë
veten në një pozicion tjetër, të gjeni sa Zyrtari ka urdhër të arrestoj sa më shumë. Po kjo është duhet gabim, shtuar po, numri kjo është pjesa, sepse dhe duhet vepruar. e drejta që po i shkelet realisht sot, ti zotëris, është e drejta për një jetë familjare. Gjithashtu po i cënohet në shëndeti i bashortes ti. Unë e di rastin, sepse bëhet fjalë për një situatë të një azme në gjendje shumë të rëndë, madje njihet që moti i ftohtë ose shumë i nxehtë shkakton atak e azme deri në nivelin që mundet personi të përfundojë dhe shumë keq, madje bashortja e tij ka qenë një javë spital para një jave. E cila është rënduar eksaktësisht për shkak të motit që u ftohtë dhe nuk kishte asnjë mundësi ngrohje, se s'ka para as blek gaz apo gjëra të tjera. Pra domethënë këtu kemi të bëjmë me drejtën e jetës, shëndetit, drejtën e jetës familjare, apo edhe nëse do kishte fëmijë të vegjël, po që ai nuk ka, po të kishte fëmijë të vegjël do ishte edhe një problem me drejtën e edukimit pas fëmijëve. Pra kemi të bëjmë me shumë probleme që shteti as nuk e mendon fare se si është situata e këtyre njerëzve dhe thjesht e ndjek njësoj si gjithë tjerët. Po ai ka mundësi shteti që të sillet rast pas rasti me çdo individ, Vasilika, si funksionon? Si duhet funksionojë? Kjo lidhet me atë pyetjen që bëre, domethënë a ka mungesë padia apo ka mungesë vullneti? Ka mungesë padia absolute nëse ka mungesë vullneti absolute. Këtë e shikojmë shpesh në shumë momente dhe sidomos në këtë situata, jo vetëm në këtë situatë e energjisë, po edhe në disa situata të tjera, kam vërejtur apo kemi vërejtur që shteti përpiqet të arrijë atë rezultatin final dhe pastaj fillon të reflektoj që mund t'i kishte bërë disa gjëra më mirë, pra nuk bën një plan për aprak, qoftë edhe duke ju referuar dokumentave ndërkombëtar, apo ndonjëherë duke ju referuar edhe vetëm logjikës që, okay, si mund kush na çoi në këtë situatë? Pse ka pasur kaq shumë vite, kaq shumë njerëz pa paguar? Tulemi një herë të kuptojmë kush janë këto shtresa që nuk kanë paguar, çfarë mund t'i bëjmë, a janë ata dakord të paguajnë? Një pjesë shumë e madhe e këtyre njerëzve nuk do kishte nevojë fare të shqetësoheshin, tu përkeqësoj gjendja familjare apo gjendja shëndetësore, apo të jetojnë me frikë, apo thjesht të bëjë ajo fushata e madhe e intimidimit që do futen në burg ata që paguajnë, apo që kanë bërë ato lidhje që s'paguajnë, faleminderit, apo që kanë bërë lidhjet pa drejta. Kështu që sigurisht që ka mënyra më të mira, nëse ka vullnet mirë që okay, t'i japim zgjidhje kësaj çështje, sigurisht ato i respektojmë dhe i vlerësojmë, le t'i japim fund asaj pjesës jo ligjore të mosbatimit të ligjit, qoftë edhe nga detyrimet e qytetarëve. Ne nuk jemi vetëm për të kërkuar të drejtat, pa pranuar që në një shoqëri demokratike ka edhe detyrime qytetari. Në fakt, nëse ka një problem të madh, meqense u morëm pak më pas, meqense edhe është rasti i fundit, unë besoj që faji në të gjithë, do thosha zallamahi që duke ndodhur, është faji gjykatave, është faji sistemit drejtësisë, është faji sistemit prokurorisë, le të themi gjithë çfarë përfshin sistemi drejtësisë. Sepse një gjykatë e pavarur, e cila sigurisht që shikon një zotëri dhe një zonjë që janë duke jetuar në kushte ekstreme, që të mendim ekonomike, e di fare mirë që nuk mundet të ndëshkojë, nuk mundet të dënojë askënd për shkak të situatës në cilë personi ka ndodhur në fonjza. Gjykata nuk është shërbim social, gjykata ka ligjin përpara. Gjykata nuk mund t'ia vendimet pa argumentuara. Gjykata i ka të gjithë argumentet, i ka të gjitha si në kodin penal, ashtu në kodet të tjera, po sidomos në kodin penal, ka të drejtën që të përjashtoj persona nga dënimi për shkak të kushteve në të cilat ata jetojnë. Që do thotë që kodi penal edhe ligjvënës sigurisht, dhe nuk është shkencë që kemi shpikur në Shqipëri, e kanë shpikur tjerë para nesh, e ka kuptuar shumë mirë që ka disa njerëz që pavarësisht se mund të kenë kryer krime, pavarësisht se mund të kenë kryer vepra penale, e kanë pasur një shkak që justifikon pse e kanë kryer atë gjë. Po marr një rast shumë të thjeshtë, një fëmijë që jeton në rrugë dhe s'ka për të ngrënë, ku do shkojë ai? Do shkojë vjedh, s'ka çfarë bën tjetër. Do fusim në burg fëmijën që shteti nuk ka dhënë bukë, që shërbimet sociale nuk kanë dhënë bukë, apo çfarë do bëj gjykatëse? Pyetja është gjithmonë, pra, janë kushtet bazë elementare në të cilat është kryer vepra penale, që merren në shqyrtim, merren konsiderat nga gjykata para se të japin vendime. Dhe bindja ime është që nëse sot ka politikan, nëse sot ka zyrtar publik që përmendin dhe mua më bën çudi se e bën edhe në site sociale, që janë në mënyrë tipike site ku liria e njeriut, barazia e njeriut është thelbësore, ti dëgjon dhe lexon politikan, deputet në kuvend, ti fusin gjithë në burg ata që bëjnë këtë, ti fusin gjithë në burg ata që bëjnë atë gjë, dhe ti pastaj thua, ku janë të drejtat dhe liritë e njeriut këtu? Në këtë aspekt unë do thosha që problemi më i madh që ne kemi sot është çështja e pavarësisë së gjyqësorit, çështja e të gjithë barazisë që ne si shtetas nuk e kemi përpara sistemi gjyqësor përpara sistemit drejtësisë në Shqipëri. Dhe nëse ka një faj më të madh sot në Shqipëri, në shkeljen e drejtë njeriut, është pikërisht sistemi drejtësisë që
për gjatë të gjithë këtyre viteve dhe sot e kësaj dite, vazhdon ende kundra ligjit të lejoj shkeljen e ligjit dhe shkeljen e drejtat njeriut. Zonja Meçaj, ka pas gjithashtu largime, shkarkime nga detyra për gardian që s'kanë paguar faturat, për punonjës të oshes gjithashtu. Sot janë paralemruar largim nga punat policëve që janë debitor në oshe dhe nuk kanë paguar energjinë. Këto janë metoda që shkelin të drejtat e njeriut? Të them të drejtën, unë kam të dëgjuar kështu siç është shpjeguar ju, por ne nuk kemi patur në rast konkret që të dimë dhe ta analizojmë, sepse janë njoftime zyrtare të thëna nga drejtori i oshes. Janë shkarkuar 375 punonjës para disa ditësh. Edhe unë jam përpjekur dhe Departamenti i Lajmeve në Ora News të gjej ndonjë punonjës që ta denoncon të këtë rast dhe nuk kam gjetur Dori për arsye të çuditshme. Pse nuk i përgjigjen kësaj mase? Nuk e di. Si rregull, për mendimin tim, gjithë mund ta kishin çështjen madje të fituar në gjykatë. Se nuk ka të drejtë. Nuk e di pse nuk po ndodhi gjë e të tillë. shkarkojnë nëse nuk paguan. Sepse ka një kontratë kolektive, më thonë, që parashikon që nëse nuk paguan energjinë mund të pushohesh nga puna. Në qoftë se punonjës i ndërmarrja vetë mund ta ketë vënë në kushtet e energjisë, sepse nga frika që me që je punonjës dhe ti punon me sistemin energjetik, ti mund të abuzosh me të, për të parandaluar, mund ta ketë vënë një klauzol të tillë. Kjo është edhe për punonjësit e OSHE-s, Vetëm të OSHE-s, por ndërkohë kemi gardianë dhe sot janë paralemruar në uniformat blu. Unë kam të vështirë të flas në kushtet ku nuk kam parë ndonjë praktik direkte. Dakor, ka pas edhe avokati i popullit një reagim Po sot. që se kjo situatë zgjasi dhe nuk të shohim asnjë person që të ankohet apo të drejtohet gjykatës apo të bëjë veprime të tjera, seriozisht mua personalisht, mbetet në kuadrin e mendimin tim personal të thjesht dyshimit, më lind dyshimi i arsyeshëm që këta persona mundet të jenë kapur duke vjedhur energji elektrike dhe jo thjesht janë debitor. Jo thjesht debitor. Dhe mundet që të jetë bërë një marrëveshje thjesht për t'u penalizuar në një formë tjetër dhe jo për t'u ndjek penalisht. Është dyshimi im, nëse do të vazhdoj, do jetë një situatë qetësie edhe më pas. Nga vetë ata që janë shkarkuar, Po, nëse nuk do sepse reagojnë. normalisht është një reagim normal i njerëzve që do kishin reaguar si rregull. Mirë, kthehemi tek drejtat e njeriut sërish, zonja Meçaj. Ju keni bërë dhe një raport, keni studiuar disa nga problemet më të mëdha të këtij viti. Jemi drejt fundit, fakt minutat e fundit, po doja të mprekja ato që janë më të mprehta dhe që mendon që duhen adresuar me urgjencë. Sigurisht ne kemi filluar në gjetjet tonë kryesore të trajtojmë jetën dhe shëndetin e njeriut së pari. Më pas jemi ndalur tek prona, por edhe te e drejta për një proces të rregullt, e drejta organizimit, liria e shprehjes, media e lirë dhe të tjera me radhë. Sigurisht nuk është erus raporti jonë dhe raportin tonë ne kemi veshur me gjetjet që kanë rezultuar nga veprimtaria jonë, por edhe nga organizatat tjera, sepse ne këmbejmë informacion, gjithashtu edhe medjen e kemi konsultuar për të parë këto gjëra. Janë bërë disa hapa pozitive gjatë këtij viti, sepse raporti jonë flet për këtë vit. Ashtu siç u përmendë këtu, ka një ligj shumë të mirë për drejtën e informimit, ka ligje tjera edhe në fushën e shëndetësisë që tentojnë të përmirësojnë situatën, megjithatë problemet ngelen. Nga monitorimet që ne kemi bërë në fushën e shëndetësisë, ne pam që ka disa spitale, veçanërisht spitalet psikiatrike që janë në kushte tepër mjerane dhe pam njerëz të cilët nuk marrin ose nuk kanë kushtet e përshtatshme për të kuruar dhe për të trajtuar ashtu si duhet. Sigurisht pam në për të edhe ndonjë spital të ri që po ndërtohet, por gjithsesi dihen problematikat që ekzistojnë në fushën e shëndetësisë. Nga ana tjetër, ne përmendim në raport faktin që shumë jetë njerëzish vazhdojnë të humben për arsye nga më të ndryshmet, një nga arsyet janë shkeljet e rregullave të qarkullimit rrugor, por edhe nga veprimtaria kriminale që ndodh në vendin tonë, ka patur Dhuna në familje, dhuna në shkolla. Të gjitha këto janë fenomene të shoqërisë tonë të cilat dëmtojnë jetën ose shëndetin e njeriut. Përmendim atje edhe një mas tjetër pozitive, se s'kemi dashur të përmendim të jemi vetëm kritizer, por dhe në një arritje dhe në një sukses të mos e lëm pa përmendur. Për shembull për dhunën brenda shkollave është marrë një mas që ne e konsiderojmë pozitive, që do të ketë nxënësit një mundësi që me një lidhje të drejtë për drejtë të njoftojnë sa herë janë të kërcënuar ose të intimiduar nga ndokush tjetër. Përsa i përket pronës, ne jemi në çik më kritik, sepse
Në fakt, megjithëse ka një hap pozitiv që qeveria vuri në dispozicion një sipërfaqe dhe një sasi të caktuar buxhetore e cila do të përdoret gjatë vitit 2015 për të shlyer ish pronarët, por gjithsesi ky është një proces që po ecën shumë avash për kompensimin e pronarëve. Ne jemi kritik për mënyrën se si po trajtohen disa tituj pronësie në momentet e prishjes ndërtimeve pale ose të shpronësimeve për shkak të interesit publik. Pra, vetëm së fundi e kam dëgjuar kryeministrin që në një rast ju tha banorëve në Shkodër, mos gaboj, që ju do të shpronësoni, do të shdëmtoheni, jo vetëm shpronësoni, po dhe shdëmtoni dhe pastaj do t'ju prishen banesat tuaja. Por në fakt deri tani ka patur raste që njerëzve ju janë prishur banesat, prona ju shdëmtuar, pa u shdëmtuar akoma. Ose edhe gjatë prishjes të ndërtimeve paleje dhe cilat u bën me një fushat, pati njerëz që paraqitën dokumenta dhe në këtë rast organet përkatëse duhet ndaleshin dhe t'i verifikojnë ato seriozisht, sepse fakti që këtë dokumentacion se ka hartuar qeveria jote, po një qeveria më pashme, qytetari nuk do t'ja di për rotacionin e politikës dhe të qeverisë, qytetari ka dokumenta, i ka pregatitur të shteti. Nëse të rezulton që janë dokumentat falsifikuara, ndiqi dhe procedoj këdoj që i ka falsifikuar, por efektivisht kur të dalin përpara se dokumenta nuk mund të vazhdosh me prishen e banesës. Keni një statistik, një numër se sa kanë qenë këto abuzime, këto raste? Jo, nuk kemi statistik. Jeni marrë me fenomenin përgjithësi? Ne e kemi marrë fenomenin në përgjithësi, sepse jo gjithkush vjen tek ne, jo çështja e drejta dhe statistikat nuk janë të plota. Ne shpresojmë shumë që mbas këtij ligji për të drejtën e informimit, ku administrata publike është e detyruar të nxjerrë statistikat pa i kërkuar të nxjerrë në websajtet e veta, shpresojmë se do të bëhet e vërtet, atëherë do t'jetë dhe më kollajt, sepse çështja e drejta nuk është kollajt të mbledhësh statistika dhe të punosh informacione. Deri në prill, atëherë është momenti i fundit që apo shafati i fundit. Në fakt, konsiderojmë dhe është në fakt pozitive dhe një ligj i ri që është miratuar për informimin e publikut dhe pjesëmarrjen e publikut në procesin e vendimarrjes. Ai në përmbajtjen e tij do t'i jap mundësi grupeve të interesit dhe shoqërisë civile që të konsultohen më mirë, të paktën ligji kështu parashikon. Megjithatë, ne si Komiteti i Helsinkit gjatë këtij viti kemi patur goxha akses sepse situata ka ndryshuar dhe këtë duhet ta pranojmë. Projekt ligje tani i gjen në websajtin e Këshillit të Ministrave, i gjen në websajtin e disa ministrive, por edhe në parlament. Dhe mund t'i marrësh, mund të konsultohesh. Ajo që ne kritikojmë dhe kërkojmë të ndryshojë është që parlamenti të bëjë më tepër seanca dëgjimore dhe me shoqërinë civile për problematika të rëndësishme që ne mund të kemi. Sigurisht ata kanë plot punë dhe mund të ankohen se s'kan kohë të na dëgjojnë, po. Sepse kemi vënë re që kohët e fundit tani na thonë, na e dërgoni vërejtjet me shkrim. Ato vërejtjet me shkrim të krijojnë atë përshtypjen që letra jote kushtet ku do vej të përfundojë edhe ne me qënë se letra nuk në mungon, se kemi donatorë të mirë që na financojmë, kur na i kërkojnë me shkrim, ne ja u dërgojmë me shkrim të 140 deputetve. Dhe haptës ju themi që, po mi kërkojë me shkrim, vetëm ti që je kryetari i komisionit, unë nuk kam besim se ti do t'i ndash me tjerë. Po përgjigje keni marrë ndonjë? Në fakt, ne kemi vërejtur që disa nga vërejtjet dhe propozimet që kemi bërë ne janë marrë në konsiderat, por kjo nuk do të thotë se të gjitha, për shembull në ligjin për policinë e shtetit, ne kishim sa vërejtje shumë thelbësore dhe jemi duke menduar që ndoshta do ta çojmë në gjykatë kushtetuese, sepse për ne atje kanë kaluar disa gjëra që janë për shembull jo në përputhje me kushtetutën. Për shembull, ne kemi përshtypjen që është bërë